Shqipëria është në prag të çeljes së sezonit turistik, por tur operatorët ngren alarmin se edhe këtë vit po haset vështirësi në gjetjen e punëtorëve. Bëhet fjalë për të paktën 300.000 në zonat me fluks më të madh të turistëve. Dhe aktualisht nevojat janë të ndjeshme, mungesat janë të dukshme. Sytë sërish janë hedhur tek punëtorët e huaj, pavarësisht se kanë kosto më të lartë. Nga vende si Sri Lanka, nga India, nga vende të ndryshme, sigurisht kostot janë shumë më të larta në fakt kur punësohen nga jashtë, dhe ne duam që të japim prioritet punësimit të stafit aq më tepër lokal. Të mbledhur për të diskutuar këto sfida, Unioni Turistik Shqiptar do t'i drejtohet së shpejti qeverisë me disa kërkesa, që nisin me unifikimin e TVSH-s për të gjithë tur operatorët. Kërkojmë që të bëhet unifikimi i TVSH-s për të gjithë sektorët e turizmit, pasi e dim që një pjesë taksohet me 6% dhe një pjesë me 20%, në mënyrë që oferta të jetë unifikuar. Për të mos patur problematika në lidhje me mungesat e punonjësve, disa subjekte i kanë mbajtur ato edhe për gjatë muajve të dimrit. Për këto, Unioni mendon të kërkojë ndihmën e shtetit për subvencionim.